Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë shumë të shijshme, pra që është flia, por do ta gatuajmë në një stil ndryshe. Do ta gatuajmë sipas recetës tradicionale të zonës së Tropojës dhe me një ndryshim se nuk do ta pjekim në zjarr, por do ta pjekim në furrë, pra që të kenë mundësi që të gjithë ta gatuajnë këtë recetë. Përbërësit për këtë recetë janë 1 kg miell gruri, 2.3 litër ujë, 100 ml vaj, 250 g gjalp ose ajk, qumshti, se kemi thënë, dhe 200 ml kos. Dhe kripa që do t'jenë prezent edhe tek brumi, edhe tek të mestiturit pra. E marrim enën që do ta bëjmë uljen e brumit. E hedhim tek ena me madhe, sepse ena që kishim nuk na zën sasinë e ujit dhe të miellit. Marrim hedhim kripën, pra për këtë sasi tonë na duhet një lugë gjille e mbushur normale. Hedhim edhe sasinë e ujit, por në fillim nuk do ta hedhim komplet ujin, sepse bëhet përzierja më me vështirësi. Prandaj në fillim do ta hedhim ujit në sasi më të vogël dhe më mbrapa do shkojmë ta shtojmë deri sa ta bëjmë masën siç e duam ne. Brumin mund ta bëjmë vetë kështu, por në kushtet që kemi sot mund ta bëjmë edhe me mikser, sepse e bëjmë më shpejt dhe nuk lodhemi. Si do doni, është e njëjta gjë. Pra edhe me mikser bën shumë mirë. Pra të dashur miqtë e mi, një gjë po ja u theksoj, kur ta ulni brumin, asnjëherë nuk do ta hedhni gjithë sasinë e ujit tek mielli, sepse jo gjithmonë sasia e ujit është fikse për mielra, sepse ndryshojnë. Ka miell që don ujë më shumë dhe ka miell që merr ujë më pak. Prandaj, në përfundim të recetës do të shkoni duke provuar dhe duke bërë fiks. Tani në këtë moment themi që brumin e kemi përfunduar. Tani do merremi me përgatitjen e undyrës. Do ta hedhim gjalpin. Unë kam marrë gjalp shtëpi sepse ka një aromë shumë të mirë. Vetëm do ta shkrim pra, dhe nuk do ta lëm sepse është i djegur, kemi bërë gati. Nuk ka nevojë më, fikim stufën dhe ja hedhim përbërësit tjerë pra. Do t'ja hedhim vajin. Unë kam zgjedhur vaj ulliri dhe këtë ja rekomandoj edhe ju. Se përdisa është një recetë brume dhe undyr, ja rekomandoj që edhe ju ta gatuni sa më shnetshëm. Tani hedhim edhe kusin pra. Tani do t'ja hedhim edhe një sasi kripe pra. Krip nuk do t'i hedhim shumë, sepse është edhe brumi më undyr, thjesht do t'ja hedhim një majë luke pra. Dhe tani kemi gati për të vazhduar punën. Tani kemi zgjedhur edhe tepsin ose tavën që do ta përgatisim frin. Do ta lyjmë me pak gjalp dhe pak vaj nga poshtë në mënyrë që mos na ngjitet flia. Tani do vazhdojmë nga puna. Gjithashtu edhe Tropoja ka karakteristikë modelin e bërjes së flisë. E ka me lule pra. Brumi është shumë i hollë, shumë i mirë, edhe flia do dalin me plot shije. Pra kemi hedhur brumin dhe do ta futim tek furrat e piqet në temperaturë maksimale, por të takuar stufën vetëm nga sipër. Edhe një gjë tjetër po ja them, nuk ka nevojë që të piqet komplet tash, se I bjem u pjek 2 herë I njëjta pitë. Do të më shikoni mua. E heqim nga stufa, mbyllim stufën që mos të dalin nxehtësia dhe vazhdojmë e mestitim. Do t'i mestitim vetëm mrena që kemi hedhur brumin, sepse tepsia është e lyer. Dhe me ndihmën e fuçës do ta hapni mirë
në gjithë petën e flisë. Tani hedhim edhe rendin e qullit. Pra qulli hidhet tek pjesa që ka ngel bosh. Tani do ta vendosim tek furra. Pra është një model për ta bërë recetën e flisë në kushte shtëpie shumë rehat. Është pjekë shumë mirë. E kemi të mëstitur thuja, sepse e shikoni edhe me sy, nëse ka shumë ndyrë nga sipër, nuk keni nevojë ta bëni me shumë ndyrë, pra. Në vende që e shikoni që nuk ka ndyrë, e spërkatni pak me majën e rrugës dhe kështu e mestitin me furçë. Ju ndihmon furça, prandaj ja u rekomandoj ta përdorni. Tani vazhdojmë kështu. Tani rendi i qullit do jetë sipër rendit të parë. Pra kemi hedhur rendin e parë. Kështu do të vazhdoj. Tani do ta vendosim në forë. Pra dhe do ta shikojmë në krahun që e ka pjekë më mirë, do ta rrotullojmë në mënyrë që të piqen të gjithë rendat në saj. Që shikoni, stufa është nxehtë mirë. Gjithmonë do ta shikoni rendin poshtë të jeni pjekur, se ky rendi sipër do të piqet edhe një herë. Prandaj gjithmonë do të shikoni rendin poshtë. Edhe kam vazhdojmë nga puna njësoj. Tani vazhdojmë hedhim ndyrën në gjithë sipërfaqen e tepsisë. Gjithmonë e hapim me furçë, në mënyrë që ta hapim uniform. Mund t'ja hedhni edhe me lugë, kush nuk ja merr dot masën siç ja hedhun. Dhe tani vazhdojmë të vendosim tek furra për ta pjekur. Pra shikoni sa e lehtë është. Ja pra, shijen e ka shumë të mirë. Vazhdojmë procesin. Po thuaj se janë 2 rendat e fundit. Tani është gati për furrë. Por do të kemi parasysh që rendin e fundit nuk do ta pjekim mirë, sepse do ta pjekim së bashku me petën poshtë, pra. Do ta lëm pothuajse të dyja njësoj. Që ta llogaritim që të piqet njësoj si poshtë edhe lart. Që ta shohim që është skuq sipër, është pjekë edhe poshtë. Pra sa të marrin pak pikje, që mos të duket brumit, pra. Në këtë moment do të bëjmë prerjen e flisë, pra. Do ta vendosim pjesën e sisës, siç i pjekin gjërat gjithmonë, pra, në mes, që të piqet si sipër edhe poshtë njësoj. Dhe do ta lëm ta shikojmë. Minutat nuk po ja them sepse ndryshojnë, ku të marrin faqe nga sipër do të jenë pjekë edhe poshtë. Ja, pra të dashur miq, tamam si baklavaja, edhe flia po zihen, pra, nga gjalpi që ja kemi hedhur. Ja, pra të dashur miq, kjo ishte receta që përgatita për ju. Mos harroni të më bëni subscribe dhe të më ndjekni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Miru pafshim, shihemi së shpejti në video në radhës. Ju bëftë të mirë.